themi përshëndetje dhe mirëseardhje, ke ndjekur nga afër në fakt dhe ceremoninë e prezantimit të trajnerit Silvinho. Shiko, këto... Çfarë ide të dhamë, në fakt, nuk e di çfarë... Të them të drejtën, më pozitive nga çaprisja. Kur them më pozitive nga çaprisja, sepse sigurisht unë nuk e çaprisja më tashmë, kur shikon një personazh sportiv, ose të thuash një ish futbollist, sepse ne sot e kemi parë Silvinho si një futbollist i Real i Barcelonës, si i Manchester City-t, dhe kur shikonim atë, domethënë kur nga Korintha si kaloi te Arsenali, domethënë mund të ishte që është anglez i parë që kaloi në kampionatin në tek skuadra e Arsenalit, ishte vetë Wengeri ai që mori, dhe sigurisht kemi pak atë nostalgjinë e një futbollisti që normalisht është i madh. Okej, okay, fakt do ta flasim